अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazret Aisha radhiyallahu anha rafin se I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që nëse 100 musliman falin gjenazën e ndonjë të vdekuri dhe të gjithë ndërmjetësojnë për faljen e tij, do të pranohet ndërmjetësimi. Në një tjetër transmetim gjejmë se I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që duke dëgjuar fjalë të mira që pjesëmarrësit e një gjenazeje kishin për të vdekurin, ai tha që tashmë I është detyruar xheneti, pra ka fituar xhenetin. Me që kam për të udhëhequr 2 gjenaze sot, kisha menduar të I parashtroje disa hadithe, thënie të Mesihut të premtuar alayhis salam dhe çështje jurisprudente lidhur me gjenazen dhe varrimin, dhe në fund t'ju tregoja për të ndjerët. Por e kam të pamundur të veproj në këtë mënyrë, sepse njëri prej këtyre 2 personave ka qenë një shërbëtor I palodhur I xhamatit, I cili kaloi gjithë jetën duke I shërbyer kalifatit me përkushtim të plotë dhe me një besnikëri shembullore. Ai kaloi një jetë të vrullshme, të mbushur me një veprimtari të dendur që nuk mund të kufizohet në këtë fjalim. Është mbledhur aq shumë material rreth tij saqë e kam të vështirë të përmend vetëm atë. Madje kam përzgjedhur vetëm 1/5 të atij materiali dhe duaj që nuk mund ta kap as atë brenda kësaj kohe. Jeta e tij është model jo vetëm për ata që kanë dedikuar jetë, por edhe për zyrtarët e xhamatit, si dhe për familjen e Mesihut të premtuar alayhis salam. Ju jeni në dijeni se para disa ditësh I nderuar sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi, I biri I sahibzada Mirza Aziz Ahmed Sahibit, ka ndruar jetë në moshën 78 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai vuante nga zemra për një kohë të gjatë
dhe kishte pasuar arrestin kardiak që i erdhi pa pritur dhe ndroi jetë me njëherë në shtëpi. Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi ishte stërnipi i Mesihut të premtuar alayhis salam dhe nipi i Hazrat Mirza Sultan Ahmed Sahibit, i cili ishte djali më i madh i Mesihut të premtuar alayhis salam. Indjeri ishte djali i Hazrat Mirza Aziz Ahmed Sahibit dhe nipi i Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahibit nga ana e nënës. Ai ishte gjithashtu kunati im, do me thënë buri i motrës sime. Nëna e të ndjerit, zonja Nasire Begum Sahiba, ishte vajza më e madhe e Mir Muhammad Ishaq Sahibit. Megjithatë, këto lidhje farefisnore nuk kanë kur farë rëndësi. Ajo që i bën këto lidhje të rëndësishme është karakteri dhe morali i të ndjerit që dua të përmend këtu. Ai kishte dedikuar jetë në shërbim të fesë. Para disa ditësh, vllai i tij i madh, i nderuar Mirza Khurshid Ahmed Sahibi, kishte ndruar jetë dhe në vend të tij unë e kisha caktuar të ndjerin Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibin si Nazir Ala. Pavarësisht gjendjes së tij shëndetësore dhe emocionale, pas vdekjes së vllait të tij, ai përmbushi të gjitha detyrat në mënyrë të shkëlqyer. Ka punuar rregullisht në zyrë dhe ka marrë pjesë në ceremoni të ndryshme. Vetëm një ditë para se të ndahej nga jeta, Indjeri kishte marrë pjesë në ceremoninë e shpërndarjes së diplomave në medresen e hafizave në Rabwa. Edhe ditën që ndroi jetë, ai fali 5 namaze në xhami. Në mëngjes kishte vizituar disa të sëmurë dhe familje të tjera, ndërsa pas dite kishte marrë pjesë në programin e Khudam al-Ahmedia. Jeta e tij pas dedikimit të jetës ka zanafil në maj të vitit 1962. Ai u diplomua në shkencat politike nga Government College në Lahore. Pastaj ai konkurroi në garën e shpallur nga Komisioni i Administratës Publike dhe fitoi shkëlqyeshëm. Njëherë ai më kishte treguar se e vetmi arsye që e shtyu për të marrë pjesë në këtë konkurrencë ishte që njerëzit e konsideronin jashtëzakonisht të vështirë. Pra ai shkëlqeu edhe në fushën e dijeve laike që askush mos guxojë të akuzonte se ka dedikuar jetë në xhamat pasi që nuk gjeti dot ndonjë punë. Ndonse kishte fituar konkurrencën, ai nuk aplikoi për punë publike, por parapëlqeu të dedikonte jetë dhe të shërbente xhamatit. Fillimisht, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu i dha detyrën e menaxherit të revistës Review of Religions në Rabwa dhe e porositi për të ndjekur mësimet fetare. Ai mori mësimet e hadithit dhe të shkencave të tjera fetare nga daja i tij Sayyid Mir Daud Ahmed Sahibi, i cili shërbente si redaktor i revistës. Indjeri ka pasur një emër tjetër dhe quhe Mirza Said Ahmed. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu i ndroi emrin dhe e quajti Mirza Ghulam Ahmed. Në fakt, Mirza Said Ahmedi ishte vllai i të ndjerit nga Njerka, i cili kishte ndjekur shkollën e lartë në Angli bashkë me Mirza Muzaffar Ahmed Sahibin. Mirza Said Ahmedi kishte ndruar jetë që në rini. Nëna e të ndjerit kishte lexuar një ngjarje në Siratul Mahdi
dhe e shtyrë prej saj donte që djalit t'i ndryshohet emri. Prandaj ajo i tregoi brengën e saj kalifit të dytë radhiyallahu anhu, por gjithashtu tha që kishte frikë se bashortit të saj mos i mbetet hatri. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ju përgjigj që do t'i gjejmë një zgjidhje që do ta ngushëllojë Mirza Aziz Ahmad Sahibin. Dhe kështu ai i avuri atij emrin Mirza Ghulam Ahmed. Ai gjithashtu tha se kam të vështirë t'i drejtohem me emrin Mirza Ghulam Ahmed, prandaj do t'i thras Ahmed. Në vitin 1964 ai u martua me motrën time, me që kalifi i dytë radhiyallahu anhu ishte i sëmur. Maulana Jalaluddin Shams Sahibi radhiyallahu anhu u kishte shpallur nikahun. Ai ka lënë 3 djem dhe 2 vajza. 2 djem kanë dedikuar jetë. Mirza Fazl Ahmedi është drejtor i arsimit në xhamat në Rabwa, ndërsa Mirza Nasir Inam Sahibi është rektori i Fakultetit të Teologjisë së Xhamatit në Britani. Djali i tretë, Mirza Ehsan Ahmedi, jeton në Amerikë, ndonse ka një profesion jashtë xhamatit. Ai prap shërben si sekretari i financës dhe përgjegjës për sallën e gjelsës në xhamatin e Amerikës. Një vajzë quhet Zubda, ndërsa vajza tjetër Amatul Ola është bashortja e Emir Mahmud Ahmad Sahibit, i cili gjithashtu ka dedikuar jetë dhe aktualisht po shërben si drejtor i shëndetësisë në xhamat në Pakistan. Shërbimet dhe kontributet e Mirza Ghulam Ahmad Sahibit në xhamat janë të shumta. Ai ka shërbyer si drejtori i arsimit, si dhe zëvendës drejtori i edukimit e predikimit në xhamat. Derisa nuk kishte marrë detyrën e Nazri Ala, ai nga viti 1996 deri në vitin 2016 shërbeu si Nazri Divan. Nga viti 2012 e deri në 2018 ai qëndroi në krye të Mejlis Karpardazit. Unë e kisha caktuar si Nazri Ala, Amir Mukami dhe kryetar i Sadr Anjuman Ahmedia pas vdekjes së vllajt të tij Mirza Khurshid Ahmad Sahibit, i cili kishte ndruar jetë më 24 janar. Gjatë periudhës së kalifit të 4 Rahimullah, ai ishte caktuar si Nazri Ala, zëvendës Nazri Ala dhe zëvendës Amir Mukami. Ai shërbeu si antar i Mejlisë Vakfe Jadidit dhe nga 2016 deri në vitin 2018 shërbeu si kryetari i tij. Në Mejlis Ansarullah ka mbajtur detyra të ndryshme. Ai shërbeu si zëvendës kryetari i Ansarullahut, ndërsa nga viti 2004 e deri në 2009 shërbeu si kryetari i Mejlisë Ansarullahut në Pakistan. Kontributet e tij shtrihen edhe në Mejlis Khuddamul Ahmedia, ku ka mbajtur detyra të ndryshme. Fillimisht u caktua zëvendës kryetari i Mejlis Khuddamul Ahmedia qendror dhe nga viti 1975 deri në vitin 1979 ai shërbeu si kryetari i kësaj organizate. Pas vdekjes së Mir Daud Ahmad Sahibit, ai mori përgjegjësinë e kryeredaktorit të revistës Review of Religions. Ai gjithashtu i shërbeu kalifit të tretë Rahimullah në cilësinë e sekretarit personal. Ai ishte kryetar i komiteteve për bibliotekën Kalifat, si dhe për shoqërinë Buyutul Hamd. Për vite drejtoi fondacionin Fadli Umar. Për sa kohë janë zhvilluar gjelsa salana në Rabwa, ai ka kontribuar me përkushtim të plotë në detyrat të ndryshme që janë besuar për gjatë viteve. Përveç detyrës si zëvendës përgjegjës i gjelsës salanës, ai ka drejtuar
edhe sektorin e burimeve njerëzore, që kryesisht përbëhet nga bukpjekësit dhe kuzhinierët. Kjo është një ndër sektoret më sfidues, sepse duhet menaxhuar një fuqi punëtore që jo vetëm nuk është ahmediane, por është edhe e pabindur. Për të bindur ata dhe për t'u marrë shërbimet është një sfidë me vete. Ai e përmbushi këtë detyrë në mënyrë të shkëlqyer. Ai ka qenë kryetari i Komitetit për Teberrukat, ka qenë anëtar i Komitetit për regjistrimin e transmetimeve të sahabëve të Mesihut të Premtuar alayhis salam. Ka qenë gjithashtu anëtar i Komitetit për Jurisprudencë. Po ashtu ishte anëtar i Komitetit për Historinë Ahmediatit. Përpos tyre, ai shërbeu si sekretari i Komitetit për Kalifat, si dhe drejtori i shtëpisë botuese Ash-Shirkatul Islamia. Pra, përveç punës së drejtorisë së tij, ai kryente edhe punët e këtyre komiteteve. Në vitin 1989, autoriteti pakistanez i futën në qeli për disa ditë Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibin, Mirza Khurshid Ahmed Sahibin dhe dy punonjës të tjerë të xhamatit në bazë të ligjit famkeq 268C. Pas ngjarjes së dhimbshme të 28 majit 2010 në Lahore, në të cilën u martirizuan shumë ahmedian, Naziri Ala e Pakistanit më njëherë dërgoi një delegacion atje në drejtimin e Mirza Ghulam Ahmed Sahibit. Ky delegacion duhet të takonte secilën familje e cila kishte humbur ndonjë anëtar në këtë ngjarje, si dhe vizitonte të plagosurit. Ky delegacion kishte mbërritur në Lahore kur të plagosurit akoma po dërgoheshin në për spital. Ai qëndroi për 2 javë në Lahore dhe menaxhoi situatën. Ky delegacion u vendos në Darudhikr, vendi që ishte epicendra e sulmit. Ata vepruan me mjaft urtësi dhe largpamësi dhe mbikëqyrën mbarvajtjen e situatës. Ata siguruan mjekimin e duhur për të gjithë të plagosurit, si dhe vizituan familjen e martirëve. Ai thiri mbledhjen jashtëzakonshme të Amilas në mbrëmjen e ngjarjes dhe njoftoi për kryetarin e ri të xhamatit. Për të dhënë kuraj antarëve, ai udhëhoqi namazet e akshamit dhe yatsis në xhami dhe kështu u dha mesazh se pas ngjarjeve të tilla, xhamia nuk duhet të zbrazet. Kur guvernatori i Lahorit, i ndjeri Salman Tasir, vizitoi të plagosurit në spital, Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi i tërhoqi vërejtje për propagandën shpifse dhe nxitjen ndaj dhunës kundër ahmedianëve. Ai e bëri të qartë se sulmet ndaj ahmedianëve janë rrjedhoja e kësaj propagande urrëtëse që bëhet lirisht. Ai gjithashtu kërkoi që guvernatori të kushtonte vëmendje kësaj çështjeje. Ministri federal për prakicët, Javed Michael, gjithashtu kishte ardhur për të shprehur solidaritet. Sahibzada Sahibi e falenderoi për vizitën, por gjithashtu qartësoi që kurse si nuk e pranojmë veten si pakic apo minoritet. Ne jemi musliman. Ministri u shpreh se un kam edhe ministrin e të drejtave të njerëzit dhe kam ardhur me atë cilësi. Sahibzada Sahibi ja tërhoqi vëmendjen edhe atij për propagandën që bëhej kundër xhamatit dhe e kërkoi që ta ngrinte këtë çështje në kabinet dhe qeveria të merrte masat ndaluese kundër kësaj fushate. Ai i tërhoqi vërejtje ndaj detyrave të tij, por ne ahmedian gjithmonë mbështetemi tek Allahu. Më 29 dhe 30 maj ai zhvilloi dy konferenca për shtyp dhe më 2 qershor mori pjesë në emisionin live Point Blank dhe në TV Express. Ai dha intervistë për BBC, Swiss National TV, Zërin e Amerikës, Sahara TV, Channel 5, Dunia TV e të tjerë. Në çdo intervistë ai deklaroi qartë se ne jemi muslimanë dhe askush nuk mund të na mohojë këtë të drejtë.
Ky delegacion qëndroi në Lahore gjatë gjithë kësaj kohe dhe u kthye më 12 qershor. Njëherë Hazrat Kalifi IV Rahimullah Aleh kishte rrëfyer ëndrrën e tij gjatë fjalimit të xumas. Ai ishte shprehur që teksa po mendoja se duhet të shtoj angazhimet e mia, pash Mia Ahmedin, domethënë Mirza Ghulam Ahmed Sahibin në ëndër. Ai gjithmonë jep këshilla të mira dhe të dobishme. Edhe për Kur'anin famlart, ai më kishte sugjeruar që në vend të komentoj mbi tefsire Saghirin, unë duhet të bëj përkthimin e ri. Lavdrimi është i Allahut i cili më mundsoi ta përktheja Kur'anin. Në këtë ëndër, Sahibzada Sahibi e kishte këshilluar kalifin lidhur me çështjet martësore dhe me punësimin e të rinjve ahmedian. Hazrat Kalifi IV Rahimullah Aleh kishte shkruar në një letër: I dashur Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kam marrë letrën tuaj në të cilën keni shprehur shqetësimin tuaj. Unë jam lutur përullësisht për ju. Zoti ka skalitur sinqeritetin dhe mirësinë në shpirtin tuaj, dhe robi që gëzon këto dy cilësi, Zoti kur nuk e lë të përhumbet. Allahu ju mundsoft të arrini shkallët më të larta shpirtërore dhe ju dhuroft xhenetin e qetësisë shpirtërore. Po kështu në një letër ai i shkroi: Unë ju kujtoj gjithmonë në lutjet e mia, sepse e meritoni. Jeni përkrahës të mi besnik në shërbim të fesë. Allahu ju ruajt gjithmonë. Kur mos ju afroft ndonjë breng apo shqetësim. Kujtomuni në lutjen tuaj. Unë kam dëshirë të madhe që njerëzit të pranojnë Ahmediatin. Më të aja po realizon dëshirën time në mënyrë të shkëlqyer. Prandaj dërgoni emisionet të mira, saqë të përhapet drita gjithkund dhe taghuti dhe shejtani të prangosin në Ramazan. Bashortja e të ndjerit zonja Amatul Quddus sahiba ka shkruar që kur kalifi dyut radhiyallahu anhu ishte i sëmur, e ndjeri shkonte pothuajse çdo ditë dhe i shërbente. Hazrat Kalifi III Rahimullah Aleh kishte shumë besim tek ai. Në vitin 1974 ai bashkë me Mirza Khurshid Ahmed Sahibin qëndruan pranë Kalifit të tretë Rahimullah Aleh për disa ditë. Ai punoi me Kalifin e tretë Rahimullah Aleh veçanërisht në vitet 1973 dhe 74, kur mbante detyrën e kryetarit të Khudamul Ahmedia. Ai dilte nga shtëpia herët në mëngjes për punë dhe kthehej pas orës 10 të natës. Njëherë Hazrat Kalifi III Rahimullah Aleh i dha një nder të veçantë, kur Sahibzada Sahibi ju lut për të lexuar fjalët e betimit në ijtima. Hazrat Kalifi III Rahimullah Aleh e porositi që t'i lexonte ai. Pra, me që ishte kryetari Khudamul Ahmedia, Hazrat Kalifi III Rahimullah Aleh e porositi për të lexuar betimin, ndërsa vet i përsëriti si khudam të tjerë. Para 3 javësh, pas vdekjes së Mirza Khurshid Ahmed Sahibit, kishte rrëfyer se Hazrat Kalifi IV Rahimullah Aleh, duke vlerësuar kontributet e 2 personave, i kishte quajtur shërbëtorët e tij të besnik, madje besnikët e çdo kalifati. Njëri prej tyre ishte Mirza Khurshid Ahmed Sahibi. Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi nuk ishte përmendur emrin e dyut për shkak të ngurrimit, prandaj edhe unë nuk e përmenda në fjalim. Personi i dyut ishte vetë i ndjeri Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi. Kur Hazrat Kalifi IV Rahimullah Aleh kishte humbur unazën, ai e thiri të ndjerin që ta gjente atë. Bashortja e tij ka treguar se kur i ndjeri falte nafilet e natës, i kryente me mallëngjim aq të thellë, saqë nga shërimet e tij dëgjoheshin kudo në shtëpi. Ai lute për të dërguarin e Allahut, për Mesihun e premtuar alayhis salam, për kalifin e kohës, për antarët e xhamatit, për prindrit
dhe farefisin për bashkëshortin dhe fëmijët e të tjerë. Ai përsiate mbi ajetet e surës Al-Fatiha dhe i përsëriste disa herë. Kishte lidhje të përafërta me prindrit, motrat dhe vëllezërit, por nuk bënte padrejtësi. Bëri që edhe ata të respektojnë bashkëshorten e tij dhe ja ngriti pozitën tek ata. Nëse dikush i bënte dhuratë sado i vogël, ai gjithmonë i tregonte mirënjohje, ose i kthente mirësinë me një dhuratë, ose i bënte vizitë në shtëpi, ose i shkruante një letër për falënderim. Kishte një veti të veçantë. Nëse i jepe ndonjë detyrë, ai nuk qetësohej derisa nuk e çonte deri në fund. Kishte një bagazh të pasur njohurish dhe një kujtesë të jashtëzakonshme. Qoftë një ngjarje e vjetër apo një lidhje e largët farefisnore, ai mbante mend shumë mirë. Bashkëshortja e tij ka treguar që ai dinte të plotësonte të drejtat bashkëshortore. Më pëlqente shëtitja në natyrë, prandaj edhe nëse kishim mundësi apo jo, mundësi financiare, ai ishte mirë me shëndet apo jo, ai gjithmonë më merrte me për shëtitje. Bashkëshortja e tij ka treguar se gruaja e Abdurrahman Anwar Sahibit i kishte treguar një ëndër që dy shkurre të bukura kacavarse të trëndafilit kishin dalë jashtë shtëpisë nënës së të ndjerit. Kjo ëndër ishte realizuar me këta dy vëllezër. Bashkëshortja e tij ka treguar gjithashtu që kur merrte të ardhura, ai fillimisht paguante kontribute dhe pastaj e përdorte. Kur ajo mori pjesë në trashëgimi nga prindërit e saj, ai më së pari pagoi kontribute. Paguante rregullisht përqindjen e testamentit mbi të ardhurat nga prunat. Ndërtoi shtëpinë për djalin dhe vajzën dhe vetu a pagoi përqindjen e testamentit. Këta dy vëllezër gjithmonë rinin bashk. Motra ime ka shkruar që gruaja e Mirza Daud Ahmed Sahibit i kishte thënë se kur i shoh Ahmedin dhe Khurshidin duke shkuar bashk, dyshoje se mos ka ndonjë problem. Ai vepronte me guxim, kuraje, maturi dhe largpamësi në çdo krizë. Kishte një lidhje besnikërie ndaj kalifatit. Gjatë gjelsës kishte mjaft dobësi në trup. Unë i thash që të hecte me shkop dhe ai me njëherë filloi shkopin. Para disa vjetësh kisha porositur që të gjithë drejtorët e xhamatit të dalin në terren dhe të vizitonin çdo familje ahmediane dhe t'u përcjellin selamin tim. Ai shkoi në provincën Sind dhe kur u kthye nga udhëtimi, ai ecte duke çaluar. Kur bashkëshortja ja pyeti shkakun, ai ishte përgjigjur se ishte rrëzuar në shkallën e shtëpi. Kur vizitoi spitalin për kontroll, doli që ishin thyer gishti dhe kyçi i këmbës. Kur ajo e pyeti, a nuk kishit dhimbje? Ai ju përgjigj, dhimbjen e kisha, por kisha dhe detyrën nga kalifi për të vizituar çdo familje. Unë durova dhimbjen derisa e përfundova misionin. Pra, ai nuk i ankua askujt derisa e kreu misionin për 11 ditë. Djali i tij ka shkruar që pas mërgimit të kalifit të 4 Rahimullah, kaseta e fjalimit të tij e mbrinte më së pari tek Iati. Ai na mblidhte të tërë dhe na mundsonte që të dëgjonim fjalimin e huzurit së bashku. Pas daljes së mëtas, ai siguronte që të gjithë anëtarët e familjes të dëgjonin hutben e kalifit. Madje kishte vendosur altoparlant apo televizor për punëtorët që edhe ata të përfitonin nga fjalët e huzurit. Djali i tij shkruan
se kur ai mbriti në spitalin Miu në Lahore pas sulmit terrorist në vitin 2010, ishte një gjendje kaosi. Ambulancat po kërkonin çmime shumë të larta për të quar të plagosurit në spital. Ai njoftoi me zë të lartë se të gjitha shpenzimet do të përballohen nga Sadr Anjuman Ahmedia. Varrimi do të bëhet në Rabwa, megjithatë, nëse dikush dëshiron të varros të afërmin e tij në vendlindjen e tij, i lejohet. Ky njoftim i qetësoi njerëzit. Ai vizitoi çdo të plagosur në ngjarje dhe vizitoi shtëpinë e çdo martiri. Të gjitha familjet u furnizuan me ushqime nga xhamati. Ai gjithashtu mbështeti ato familje që nuk kishin më të ardhura. Sipas disa njoftimeve, ai ishte në shënjestër nga disa organizata dhe jeta e tij ishte në rrezik, prandaj ai u kthye në Rabwa. Megjithatë, të premten tjetër ai mbriti prap në Lahore dhe udhëhoqi namazin e xumas. Ai kujdese veçanërisht për njerëzit në nevojë, si dhe interesohej për miqtë e vjetër. Kishte një shok të vjetër i cili nuk kishte mundur të vazhdonte shkollë dhe punonte si bojaxhi. Ai gjithmonë e ndihmonte dhe pas vdekjes së tij u kujdes për fëmijët e tij. Në vitin 1989, Mejlis Khuddam Ahmedia po zhvillonte ijtiman, por gjykata lëshoi urdhër për të anuluar atë. Mirza Khurshid Ahmed Sahibi, i cili ishte drejtor për çështje të brendshme, nuk ndodhej në Rabwa dhe Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi ishte zvendësi i tij. Sahibzada Sahibi argumentoi se derisa leja është dhënë paraprakisht nga gjykata me shkrim, prandaj pezullimi i kësaj leje duhet të jetë gjithashtu me shkrim. Policia nuk këmbante asnjë urdhër me shkrim, por ngulmonte që ijtimaja të anullohej. Pas dite, kur u kthye Mirza Khurshid Ahmed Sahibi, ai gjithashtu kërkoi urdhërin me shkrim. Me këtë pretekst, ata u arrestuan dhe kaluan disa ditë në qeli. Vajza e tij ka shkruar që Imad gjithmonë u mundua t'i binte kalifatit dhe për këtë na porositën edhe ne. Njëherë Imad me shumë mallëngjim më kërkoi të lutesha për të. Unë nuk e di arsyen, por kujtoj sikur kalifi kishte shprehur një farë pakënaqësie ndaj tij. Ato ditë Imad kryente namaze me një mallëngjim të thellë, që më la përshtypje në ndërgjegjen time. Kur Hazret Kalifi IV Rahimullah Aleh u mërgua në Londër, nëna e tij, Sahibzadi Sayyida Nasira Begum Sahiba, ishte shumë e sëmurë dhe gjendja e saj ishte mjaft e rëndë. Atë natë, kur kalifi do të nisej nga Rabwa, duke si të ishte nata e fundit e jetës së saj. Megjithatë, Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi ishte aq i zënë në punët e xhamatit, saqë nuk mundi të shkonte as te dhoma e SM-s. Lidhja e tij besnike me kalifatin u vijua edhe gjatë periudhës së kalifatit të pestë dhe ai dëshmoi të njëjtën bindje ndaj meje. Shpeshherë i tregonte djalit të tij se si ndihma e Zotit përkrah kalifatin e pestë dhe vullos vërtetësinë e tij. Djali i tij ka shkruar që ndonse nga natyra ai ishte i rrept, por kohët e fundit na zgjonte me shumë mallëngjim dhe dëmshuri. Të gjitha letrat që i kishte marrë nga kalifi, ai i fotokopjoi dhe i vuri në dosje dhe i dha secilit nga ne dhe i quajti trashëgimin e gjithë jetës.
Mirza Enes Ahmed Sahibi ka shkruar që në ato momente kur ai ndroi jetë, kam parë një ëndër që vëlla Khurshidi dhe Mia Ahmedi kanë shkuar pranë Zotit. Ata po takojnë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Mesihun e premtuar alaihi salam. Atëherë edhe mua më lindi dëshira që edhe unë t'i takoja ata. Unë ju luta, o Allah, më merr edhe mua pranë teje. Zoti më përgjigj eja përpara. Ai ka shkruar se kisha një lidhje të vjetër me Mia Ahmedin dhe ishim pothuaj moshatar. Kur shikoja mirësitë dhe veprat e tij të mira, më zinte turpi dhe doja t'i bëja unë. Nëse zemrohe për meje, gjithmonë ishte i pari për të më falur mua. E kisha zili namazin e tij të mallëngjur. Ai ishte njëri mjaft i përgjegjshëm. Namazet e 5 vakteve i kryente gjithmonë në xhami. Ndihmonte të varfërit dhe harxhonte aftësinë e tij në rrugën e Zotit. Chaudhry Hamidullah Sahibi ka shkruar se ai shqyrtonte çdo çështje me imtësi. Jepte mendimin më të drejtë për çdo çështje, i cili shpesh bëhe opinioni i shumicës. Kishte njohuri të thellë me literaturën e xhamatit dhe historinë e tij. Ai gjende gjithmonë i gatshëm në shërbim të xhamatit. Në vitin 1974, ai i dha ndihmë kalifit të tretë Rahimullah dhe kontribui me të gjitha forcat. Shpeshherë e shoqëroi kalifin e tretë Rahimullah edhe në turne jashtë Pakistanit. Muhammad Akram Sahibi nga Kadiani ka shkruar: kur e mora në telefon për t'i shprehur ngëshillime pas ndarjes nga jeta të vllajt të tij Mirza Khurshid Ahmed Sahibit, ai me shumë dhembje më kërkoi të lutesha për të, si dhe t'u thosha njerëzve të tjerë në Kadian. Më tha se veten e ndjente të vetmuar pas ikjes së Mia Khurshid Sahibit. Allahu më mundsoft të përgjigjem detyrave ashtu siç duhet. Sa herë që vinte në Kadian, ai shkonte në shtëpinë e dervishve dhe mundohej të shërbente grave të ve dhe jetimve. Ai kishte njohuri të thellë rreth vendeve të shenjta në Kadian. Shpeshherë ai falte nafile në ato vende ku Mesihu premtuar alayhis salam ishte lutur. Ai më porosiste se jemi me fat se jetojmë në këto vende të shenjta, prandaj duhet të lutemi shumë. Si kryetari Khudamul Ahmedia, ai arriti të kryente detyrat e mëdha. Gondal Sahibi ka shkruar që njëherë ai vizitoi një vend në Sind ku nuk ekzistonte rrugë për makinë. Prandaj udhëtoi me këmbë në përpyje për të vizituar Khudam. Ky gjest u bëri shumë përshtypje banorëve ahmedian dhe ata akoma e kujtojnë me mall këtë gjest. Esfendiar Munib Sahibi, drejtori i sektorit të historisë, ka shkruar se figura e tij ishte mjaft dobipururse për historinë e xhamatit. Duke qenë antar i komisionit këshillues, ai shqyrtonte materialin me hollësi dhe jepte vërejtje dhe sugjerime mjaft të çmueshme. Ai dinte elementet e vogla, karakterin dhe kontekstin e çdo ngjarje. Kur shkova në zyrën e tij pasi që ishte caktuar Nazri Ala, ai ishte ulur në karrigën e Nizaretulja. Muhammadin Nas Sahibi, zëvendës drejtori i edukimit dhe predikimit në xhamat, ka shkruar se syt i ishin mbushur me lotë, ndërsa fytyra rrëdhatonte ndjesinë e lutjes. Ai me shumë përullësi më kërkoi edhe mua për lutje.
Zahid Qureshi sahibi ka shkruar se kur ai ishte kryetari Khudam al-Ahmadiyya, kryetari I degës së Lahorit më dërgoi në Rabwa me një detyrë. Unë shkova në zyrën e tij në Evan e Mahmud dhe I adhurzova letrat. Ishte mjaft e nxehtë atëherë dhe ishte në pikë të vapës. Kur shkova prap në zyrë në drek për t'i marrë letrat të firmosura, ai më pyeti: "A ke ngrënë bukë?" Unë ju përgjigja se jo. Sa të mbaroj punë, do ta shkoj me njëherë në Daruzjafet. Ai më tha: "Pritni pak këtu, e rregulloj unë tani." Ai kujtoi se ndoshta do të rregullonte drekën aty në zyrë, por pas pak ai doli nga zyra dhe nxori biçikletën dhe më porositi të ulesha pas tij. Unë I thash që Daruzjafeti bie rrugës, prandaj më lejoni të zbresa atje, por ai nuk më lejoi. Në piskun e vapës ai më mori në shtëpi ku kishin shtruar drek për mua. Pastaj ai më përsoli deri jashtë. Kjo ngjarje tregon se ai kishte krijuar një lidhje personale me çdo khadim. Shumë njerëz kanë shkruar se ata kanë mësuar metodën e punës prej tij. Për shembull, Doktor Sultan Mubashir sahibi ka shkruar se e ndjeri kryente çdo punë duke I peshuar mirë nga të gjitha anët. Kur xhamati kishte bërë apel në gjykatën federale kundër dekretit të vitit 1984, Miahmedi ishte përgjegjës për të gjitha përgatitje. Një ditë, teksa po luaja badminton në Evan e Mahmud, I ndjeri erdhi papritmas dhe më dha një porosi. Më tha që duhen disa libra në gjykatën e Lahorit dhe është detyra juaj që të tërhiqni ata libra nga biblioteka dhe t'i merrni me vete në Lahor. Libra që duheshin porositeshin me telefon nga Lahori dhe ai, pra Sahibzada sahibi, bashkë me stafin e bibliotekës I kërkonte ata. Nuk ishte zakon të jepte urdhra, por mundohej të kontribonte vetë dhe nuk lëvizte nga vendi derisa nuk e çonte detyrën deri në fund. Doktor Sultan Mubashir sahibi ka shkruar që më erdhi sot zonja Bushra, një banore e Rabwas, për vizitë. Ajo ka pasur diabet dhe tension të lartë. Duke ja parë analizat, e përgëzova se shëndeti I saj po normalizohet, por për habin time në vend që të gëzohej, ajo nisi të qaje. Me një zë dëshpërues, ajo shtoi që sigurisht më është kuruar diabeti, por ata dy engje që më mundsuan ilaçin falës, Mirza Khurshid Ahmedi dhe Mirza Ghulam sahibi, kanë shkaluar në amshim. Unë e ngushëllova që sipas sistemit të xhamatit, ajo do të vazhdojë të përfitojë mjekimin falës, por ajo I kujtonte me mall dhe I mbante dhe se I mbante do të lutët. Ataul Mujib Sahib Rashidi, imami I Gjamis Fazl në Londër, ka shkruar që Hazret Kalifi III Rahimullah Aleh të vitit 1973 më kishte saktuar kryetarin e Khudam al-Ahmadiyya qendror në bazë të pëlqimit të Këshillit të Mejlis Khudam al-Ahmadiyyas. Mirza Ghulam sahibi po shërbente si zëvendës kryetar. Unë për shkak të përvojës së tij të gjerë e përfshiva në Mejlis e Amla si zëvendës kryetar, ndonse nga njohuria, përvoja, mosha dhe pozita, ai ishte më I lartë se unë, por kur saktua si zëvendës kryetar, ai shërbeu me një përullësi të skajshme, më ndihmoi si bashkëpunëtor në çdo detyrë dhe asnjëherë nuk më lë ndonjë përshtypje se ishte më I madh se unë.
Shahid Abbas Sahibi ka shkruar nga Malezia se ai është antarësuar në xhamat në vitin 2005. Ai shkruan që pas antarësimit shkova në Rabwa për të vizituar vendet dhe për të takuar dietarët e xhamatit. Unë isha me Daniel Sahibin, muallimi i xhamatit. Teksa po hecnim, Sahibzada Mirza Ghulam Ahmed Sahibi po dilte nga zyra. Daniel Sahibi më pëshpëriti në vesh se ky është një i afërm i ngushtë i kalifit, prandaj thuaj i për lutje. Unë ju afrova dhe i thash se jam antarësuar në xhamatin Ahmedia nga një sekt shiit. Ju lutem, më kujtoni në lutje. Ai më përqafoi me mall dhe më shtrëngoi fort dorën. Më tha me kënaqësi: "A mos ju tregoj për një person të cilit i shkruaj edhe unë për lutje?" Unë e pyeta: "Po, sigurisht." Unë i përgjigja: "Po, sigurisht, kush është ai?" Ai u përgjigj: "Kalifi i kohës, shkruajini atij për lutje." Ai shkruan që në sytë e tij pash një dashuri të zjarrt për kalifin dhe ato qaste sikur më janë gdhendur në kujtesë. Anjum Pervez Sahibi është misionar në redaksin arabe. Ai ka shkruar që Chaudhry Muhammad Ali Sahibi e kishte treguar se një ditë në piskun e Vapës, Mia Ahmedi po kërkonte një bojaxhi me biçikletë. Kur dikush e pyeti se ka po kërkonte, ai u përgjigj se i kishte dhënë një ilaç të gabuar të homeopatis. Ai po i kërkonte që t'i jepte ilaçin e duhur para se ta ketë pirë ilaçin e gabuar. Pra, të gjitha detyrat që ishin besuar atij, ai mundohej të realizonte në mënyrë më të shkëlqyer. Njerëzit që kanë punuar me të në përzyra kanë shkruar që dëmshuria, butësia dhe dashuria ishin tipare dalluese të karakterit të tij. Mundohet të ndihmonte njerëzit hallexhi dhe nevojtar sipas mundësisë me dashamirësi. Ishte i urtë dhe mbështetej në kuptim dhe në njohjen e thellë të çdo çështjeje. Zoti i kishte falur aftësinë për të kapur me njëherë thelbin e çdo gjëje, dhe ai pastaj mundohej t'i jepte zgjidhje sa më shpejt. Vetëm para disa ditësh, disa të rinj ju paraqiten në zyrë dhe ju ankuan ndaj dhunës së punonisëve të sigurisë në Rabwa. Njëri prej tyre ishte dhunuar keq. Ai e pyeti: a kishte bërë vizitë në spital? Pastaj, me që nuk ishte bërë vizitë, ai e porositi t'i nënshtrohej mjekimit. Me që ishte ditë pushimi, i premtoi se do të ndiqte personalisht këtë çështje. Kushdo që mban përgjegjësi për këtë ngjarje, qoftë edhe zyrtari i xhamatit, do t'i përgjigjet drejtësisë. Pra, ai u dëgjoi hallin e pastaj me njëherë ndoqi çështjen dhe e çoi deri në fund. Iqbal Bashir Sahibi ka shkruar që kur Mias Ahmedi ishte caktuar Nazir Divan, stafi i zyrës ishte i vogël që përbëhej vetëm nga 2 në punës dhe një ndihmës. Kur shtohej puna, Mia Ahmedi ule me ne dhe na ndihmonte për të mbajtur protokollin. Riaz Mahmud Bajwa ka shërbyer si misionar dhe tani ka dalë në pension. Ai ka shkruar që një ditë isha në zyrë dhe gjatë bisedës, Mia Sahibi kishte ngritur pak zërin. Unë nuk vura re as pak. Pas dite dikush trokiti në derë. Kur e hapa derën, u habita sepse ishte Mia Sahibi që priste jashtë. Ai tha që kishte folur me pak ashpërsi në zyrë, prandaj dua t'ju kërkoj falje. Unë nuk kisha përfituar që ai do të silej në këtë mënyrë, që asaj dite e kam dashur gjithmonë.
Një punonjës gjithashtu ka shkruar se fillimisht më qortoi dhe më pas më kërkoi ndjes. Po kështu një punonjës ka shkruar se kisha bërë një shkelje, kisha bërë një gabim dhe mia sahibi më tërhoqi vretje me ton qortues. Unë shkova në shtëpi dhe teksa bëja istikfar, dëgjova që dikush po i binte derës. Mia sahibi po priste jashtë. Ai ju shpreh se kisha folur ashpër me ju, prandaj kam ardhur të ju kërkoj falje. Mubashir Ahmed Ayaz sahibi ka shkruar se isha redaktor i revistës Khalid. Njëherë, kur i ndjeri Mahmud Ahmed sahibi nga Bengali, i cili ka shërbyer si kryemisionar i Australisë, kur ai kishte ardhur nga Australia, unë e mora në intervistë. Ai më tregoi një ngjarje interesante. Mia sahibi ishte kryetari i Khudam al-Ahmedia, ndërsa Mahmud sahibi ishte organizator kryesor i trajnimit edukativ. Kur i dorëzoi faturat, shpenzimet, pra kur Mahmud sahibi i dorëzoi faturat kryetarit të Khudam al-Ahmedias, shpenzimet kishin të kaluar buxhetin e miratuar pre disa qindarkash. Ai si kryetar nuk i firmosi ato dhe i ktheu mbrapsht. Mahmud sahibi shkoi në zyrë dhe i sqaroi se janë vetëm disa qindarka, më shumë, dhe nuk është ndonjë shumë e madhe. Nëse nuk do të jepni, unë i paguaja nga xhepi. Sahibzada sahibi ju përgjigj se nuk është çështja se do ta paguani nga xhepi apo jo. Unë thjesht dua t'ju mësoj diçka. Ju do të tregoni kujdes duke shpenzuar paratë e xhamatit dhe duhet të ndiqni rregullat e xhamatit. Nëse kishit nevojë për më shumë para, atëherë të kishit marrë leje paraprake, pastaj të bënit shpenzime. Ky shtrëngim nga ana e tij më shërbeu gjatë gjithë jetës. Mubashir Ayaz sahibi ka shkruar që i ndjeri kishte një lidhje të veçantë me kalifatin. Njëherë çështja e zekatit mbi kuajt po debatohej në komitetin e iftas, pra të jurisprudencës. Komiteti kishte propozuar që nuk ka zekat mbi kuajt, ndërsa unë, pra thot kalifi, unë u kisha refuzuar propozimin dhe u kisha kërkuar të shurtonin sërish këtë çështje, sepse duhej ijtihad për këtë çështje. U formuan disa komisione dhe debati vijonte pa asnjë përfundim, meqë dietarët nuk po arrinin dot në një mendim konsensual. Përfundimisht i ndjeri Sahibzada sahibi u saktua kryetari i këtij komiteti. Në mbledhje, dietarët kishin ardhur të përgatitur për t'i kundërvënë fjalës sime. Ai fillimisht dëgjoi mendimin e tyre, pastaj i drejtua të gjithëve duke thënë: derisa kalifi ka vendosur një çështje, ne si mund ta mendojmë për t'i kundërvënë asaj? Ai përjashtoi çdo argument përballë fjalës së kalifit dhe nuk mori në konsiderat pozitën e dietarit që qëndronte përpara. Ai ishte një enciklopedi e gjallë për historinë, ngjarjet dhe rrëfimet e xhamatit. Mubashir Ayaz sahibi po shkruan jetë shkrimin e Mesihut të Premtuar selam. Edhe ai thot, kudo që haste vështirësi, ai i drejtohej të ndjerit. Ai ishte një burim i besueshëm në këtë fushë. Kishte njohuri të gjerë rreth vendeve të shenjta të Kadianit. Nëse dikush e kërkonte ta shoqërohej për tij në vendet historike të Kadianit, ai pranonte me kënaqësi. Njëherë ishte i sëmur dhe kishte ndrydhur këmbën, mirë po nuk ja tregoi askujt shqetësimin e tij. Shoqëroi njerëz në vende të ndryshme të Kadianit, por kur ngjite në shkallë, tregoi vetë se kishte dhimbje. Mubashir sahibi tregon se na erdhi turp se e kishim munduar aq shumë. Ka mjaft raste të tjera kur ai nuk mori në konsiderat vështirësinë e rrugës dhe shkoi me gatishmëri kudo që dërgoi xhamati. Njëherë dy grupe kishin mosmarrveshje, xhamati e dërgoi të ndjerin si pajtues.
rruga ishte e pashtruar dhe nuk vazhdonin dot me makinë. Mirza Khurshid Ahmed Sahibi dhe Mirza Ghulam Ahmed Sahibi hipën në traktor bashkë me misionarët dhe vazhduan rrugën. Një pjesë rrugës ishte aq e vështirë sa që nuk mund të kalonte as traktori. Ata zbritën dhe vazhduan në këmbë derisa mbritën në destinacion. Kur mbritën në fshat, ata thirrën të dyja palët në xhami, gjykuan çështjen në xhami e më pas bën dua. Ardhja e tyre në atë fshat të thellë u la një përshtypje të thellë gjithë banorëve të fshatit. Konflikti midis palëve për vitesh kishte helmuar atmosferën e xhamatit, por me mirësinë e Allahut, palët kundërshtuese u pajtuan fal sakrificës dhe lutjeve të tyre. Ka mjaft ngjarje të tilla, por për shkak të mungesës së kohës nuk mund të përmenden këtu. Ai sille me dëmshuri me punonësit dhe kujdese për nevojat e tyre sado të vogla, gjë që kanë shprehur pothuajse të gjithë. Zëvendës drejtori i arsimit në xhamat ka shkruar që nëse dikujt i refuzohej kërkesë për bursë nga kalifi, Sahibzade Sahibi porosiste që njoftimi i miratimit të bursës duhet bërë duke i referuar kalifit, ndërsa njoftimi i mospranimit të kërkesës duhet bërë nga ana jon. Selim Sahibi ka shkruar për kohën kur i ndjeri shërbente si sekretari personal i kalifit të tretë Rahimullah Aleh. Ai ka shkruar që kur shtohej sasia e letrave, ai mbliste gjithë letrat në një vend e pastaj i ndante në staf duke mbajtur pjesën më të madhe për veten, mirëpo shkruante gjithë përgjigjet dhe kështu kryente detyrën para nesh. Ai kishte zotësi të rrallë për të hartuar letrat, ndërsa shkrimi i ishte i pastër dhe i qartë. Një punonjës i drejtorisë financës ka shkruar që ishim duke hartuar historinë e Tehrike Jadidit. Skitsa kishte mjaft gabime, pas shumë mundimesh dhe përpjekjesh kur u përgatit drafti përfundimtar, drejtori ynë na porositi që të jepnim të ndjerit për të rishikuar gjithë materialin. Teksti kishte afërsisht 200 faqe dhe menduam se për 4-5 ditë do të rehatoheshim pak. Por të nesërmen, kur mbritën në zyrë, na ishte kthyer zarfi që në mëngjes. Teksti mbante shënime dhe korrigjime në faqe të ndryshme. Ai kishte shqyrtuar tekstin gjatë gjithë natës dhe që në mëngjes e kishte dorëzuar në zyrë. Ky është efikasiteti i punës, që është shembull për çdo punonjës të xhamatit. Samiullah Zahid Sahibi ka shkruar që kur i ndjeri shërbente si drejtori i reformës dhe predikimit, ai më kërkoi për të hartuar listën e të gjithë atyre misionarëve, familjet e të cilëve jetonin në Rabwa. Kur i dorëzova listën, ai tok me bashorten e tij vizitoi secilën familje. Me që burrat e tyre punojnë larg familjes për hir të xhamatit, ai i siguroi bashortit të tyre që për çdo hall le ta kontaktojnë atë dhe jo të shqetësojnë burrat e tyre. Khalilur Rahman Sahibi është punonësi i drejtorisë e Tamil o Tenfiz. Ai ka shkruar që unë kam faqosur librin e Chaudhry Muhammad Ali Sahibit. Për të kontrolluar draftin e fundit, Chaudhry Sahibi më porositi të shkoja tek i ndjeri. Unë ja dorëzova materialin, por nuk u largova nga zyra. Ai më pyeti se a mos kisha ndonjë problem? Unë me druajtje i thash që nëna ime do të operohet. Ai më ktheu me njëherë, sa para të duhen? Dhe nxori bllokun e qeqeve nga sertari dhe e vuri në tavolinë. Unë i thash, më duhen 7.000 rupi, kur me del fatura mund të mbani këtë shumë.
Ai më dha çekun nga llogaria e tij personale dhe tha: "Do të lutem për nënën tuaj. Nuk është problemi juaj që t'i mbaj këto para nga fatura. Ju merrni këto para dhe ejani prap nëse ju duhen akoma dhe mos u friksoni." Hafiz Muzaffar Sahibi gjithashtu ka shkruar se i ndjeri kishte një lidhje të veçantë me kalifatin, e cila shquhej në çdo situatë. Në mbledhjen e parë të Amilas, pas marrjes së detyrës si Nazri Ala, kërkesën e parë që u parashtroi antarëve ishte që unë nuk kam nevojë të ju kërkoj kontribut, sepse jam i bindur se duke qenë shërbëtor të xhamatit, ju do të më ndihmoni, sepse më ka caktuar Kalifatul Masih. Por unë kam nevojë për lutjet tuaja, sepse është shumë vështirë të fitosh simpatinë dhe pëlqimin e disa figurave. Një punonjës i xhamatit, i cili kishte punuar me të për disa vjet në Nezaret Divan, ka shkruar që kur i ndjeri ishte caktuar Nazri Ala, para se të shkonte në zyrën e re, ai erdhi për të na përshëndetur. Në tha se ka ardhur për të na kërkuar leje. Ne u prekëm nga gjesti i tij dhe i tham: "Mia saheb, qëndroni në këtë zyrë ose na merrni me vete." Ai buzëqeshi dhe tha: "Si mund t'i marr me vete? Unë vetë po largohem me urdhërin e kalifit." E pastaj me urdhërin nga Zoti, ai u largua përgjithmonë pranë tij. Allahu i lartësoft shkallët shpirtërore. Ai ka shkuar në botën e përteme, ku secili nga ne do të largohet sipas razës së tij. Por sa të lumtur janë ata që mundohen ta kalojnë këtë jetë për të fituar pëlqimin e Zotit. Allahu i lartësoft shkallët në xhenet dhe u mundsoft pasardhësve të tij të përvetësojnë vetit e tij të larta. Allahu u mundësoft të gjithë atyre që kanë dedikuar jetë apo mbajnë ndonjë detyrë në xhamat të përmbushin detyrën ashtu si i ndjeri e përmbushi detyrën e tij me besnikëri të plotë. Allahu i dhënë xhamatit edhe në të ardhmen shërbëtor të tillë të sinqert, të zelshëm dhe të përkushtuar. Amin. Gjenazja e dytë është e zonjës Dipanu Farokhot Sahiba, e cila ka ndruar jetë më 26 janar në moshën 47 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Ajo ndroi jetë si pasojë e tensionit të lartë dhe infeksionit të zorve dhe stomakut. Ajo kishte bërë operacion vetëm para një jave, por operacioni nuk doli me sukses dhe si pasojë ajo ndroi jetë. Ajo kaloi një jetë të gjatë në sëmundje, sepse vetëm në moshën 15 vjeçare ajo vuante nga mos funksionimi i veshkave. Pavarësisht këtyre vështirësive shëndetësore, kur pranoi Islamin nga krishterimi në vitin 2004, ajo ju përkushtua plotësisht besimit. Ishte i rregullt jo vetëm në namazet e 5 vakteve, por falte edhe namazin e tahajjudit. Recitonte rregullisht Kur'anin dhe pasi që pranoi Islamin, shpeshherë reflektonte mbi gjendjen e muslimanëve dhe mendonte se diçka nuk shkonte mirë me ta. Prandaj, kur mësoi rreth xhamatit musliman Ahmedia, ajo e përqafoi me njëherë. Ajo kërkonte të vërtetën në bazë të profecive të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam
dhe kjo u bë shkak I pranimit të xhamatit. Ajo vet ishte shprehur se për shkak të gjendjes së saj shëndetësore e shikonte veten duke I avitur, duke I afruar dalë nga dalë vdekjes. Madje mjekët e saj që nuk ishin musliman kishin shprehur se që kur e ndjera kishte gjetur, kishte zbuluar Allahun, zemra e saj kishte marrë një fuqi të re. Para se të pranonte xhamatin, ajo u sëmura nga hepatit C, por Allahu e shëroi plotësisht. Duke folur me familjarët e saj, ajo e cilësonte këtë shërim si një mrekulli prej Zotit. Më kishte takuar dy herë dhe kishte dëshmuar një sinqeritet dhe besnikëri ndaj kalifatit. Amir sahibi e kishte vizituar para disa ditësh. Ajo kishte përgatitur drek për të. Kur Amir sahibi e pyeti se pse kishte bërë aq shumë zahmet, ajo u përgjigj se ju keni ardhur për herë të parë në shtëpinë time, si përfaqësues I kalifit të kohës. Allahu I lartësoft shkallët shpirtërore në xhenet, e falt dhe I mëshiroft. Allahu I aplotësoft dëshirën duke udhëzuar edhe familjen e saj për të pranuar Islam Ahmediatin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر